Në bot, çmimet e ushqimeve po bien këtë fillim vit. Matjet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara tregojnë se në janar, indeksi i shtrenjtësisë ra në 118 pik. Në raport me dhjetorin, ky tregues është kurur me 1.1 pik, ndërsa me janarin e një viti më parë me plot 13.6 pik. Është arritur një dyshemë një relaksim çmimesh, kjo përveç bulmetit dhe disa produkteve bujqësore të cilët ne kemi shpjeguar disa herë. Në panelin tuaj, çmimet e prodhimeve industriale janë relativisht relaksuara të ulura, sepse të gjitha kostot kanë vajtur pak a shumë në nivelin e para pandemis, qoftë për blerjen e mallit të jashtë, qoftë dhe për transport. Por bashkë me bulmetin, edhe zarzavatet po vijojnë të jenë të shtrenjta në botë. Sipas matjeve të FAO, indeksi çmimeve te kjo kategori produktesh muajin e shkuar u rrit në 118.9 pik nga 118.8 pik në dhjetor. Ekspertët e tregjeve parashikojnë se kjo ecuri do të reflektohet shpejt edhe në Shqipëri. Pamarësisht se kanë rënë element, si qenë karburante, si qenë insekticide, pesticide, plera kimike, prap tendenca do të jetë ndërtritje sepse ti edhe ato fonde që ishin ti pardit e pam se ku ka shkuar, më e keqja është bllokuar i par dyshi, nuk shikohet në horizont i par treshi, e kështu me radhë kjo të gjitha ato do kenë tendencën për një rritje të lehtë të çmimeve. Ekspertët tregtisë jashtëme paralajmërojnë ndërkohë se tërheqja e valës së krizës së çmimeve mund të ndërpritet nga sulmet e rebelve Huthi në detin e Kuq. Anijet e mallrave po përshkojnë distanca më të gjata, që rrjedhimisht do të shoqërojnë edhe më shumë kosto për qytetarët e të gjitha vendeve përfshirë Shqipërinë.